Allahu i lartësuar gjëllë gjëllë hu e kryoj njëriun prej dhaut, pasi që ai njëriu në fakt ishte një hiq, nuk eksistonte fare, ishte asgjë, nuk eksistonte as në ko e as në hapsir, nuk ishte as emër, ishte i panjohur. Mirë po kur Allahu gjëllë gjëllë hu me dëshirën e ti absolute dhe me dijen e ti, gjithë përfshirëse, vendosi dhe ishte caktim dhe dëshirë e ti hynore që të krijoj krijesën njëri, atëherë Allahu Dhul Gjelal e krijoj Ademin a.s. si njëriun e parë babaj një njërzimit prej dhaut. Më pas, i gjithë fuqishmi i krijoj edhe pas ardhësit e ti prej ujit, respektivisht prej spermes, i cili krijim si proces në vetë vete është jashtëzakonisht i mahnitshëm. Kur ne shiqojmë formën dhe procesin e krijimit të njeriut, se si ngjizet njeriu prej ujit të mashkullit është pa dyshim dhe sigurisht edhe prej partnerit të ti prej femnes, sigurisht se krijimi si proces, krijimi i njeriut është një proces i jashtëzakonshëm, i mahnitshëm, e që është një herët edhe dhunti dhe begati e Allahut fuqiplot, po një herët edhe si proces i mahnitshëm neve në thret që të përulemi me respektin dhe përuljen para krijusit fuqiplot. Ishte dëshira absolute e Allahut fuqiplot që krijimi njëriut të jetë nga dy komponente, apo njëriut përbët nga dy komponentet. Nga komponenti i materjes, ajo që njëhet materialja, si dhe nga komponenti i asaj që njëhet si shpirtrorja. Si kurse që ishte caktimi i Allahut të baraka wa ta'ala, që njëriu tjetë krijesa e fundit me të cilën Allahu e përmbyll mozaikun e krijesave të ti. Dënë thot, krijesa njëri është krijesa si lloj, si soj, është krijesa e fundit që Allahu të baraka wa ta'ala e përmbylli krijimtarinë e tij në gjithësinë dhe kosmos. Të gjitha krijesat tjera, duke filluar prej botës shtazore, duke filluar prej botës bimore, duke filluar prej botës së ngurtë e ku ta di unë, të gjitha këto ishin para njerëzit. Krijesë, pastaj edhe bota e engjujve, pastaj edhe bota e gjinëve e kështu me radhë. Ndërsa njeriu si krijesë, si soi, si lloj është krijesa e fundit që Allahu e përmbylli ciklin dhe mozaikun e krijimtarisë së tij të krijesave të tij xhalla xhalalu hu.